Programi i PVT-s është më i miri dhe më gjithë përfshirësi, por pjesa më e rëndësishme e tij që ofron është udhëheqje të përgjithshme dhe efikase, zhvillim ekonomik, ngritja dhe zhvillimi i mëtutjeshëm i veprimtarive publike, përmirësimi i gjendjes e infrastrukturës, dhe më e rëndësishme nga kjo është sigurimi i ujit të pishëm për të gjithë qytetarët. Si që dini, që ky pushtet që sot e 12 vite po na qeveris, me thonë më mirë, po na ketë qeveris, nuk e realizuar asë një projekt të tilë deri më sot. Kjo është vetëm një aspekt i programit të PVD-s. Do shta do të shpalosin kandidatët e tjerë pjesën tjetër, që do të flasin më vonë. Prandaj, për ju, për fund, ju ftoj që me 24 prill të dilni në mënyrë masovike, dhe të rathoni numër 1, sepse ne jemi shpëtimi. Jemi të buar sot e këtu për të diskutuar për projektet e para për të ardhmen që ka nevoj bashkësia jonë lokale në Thorotic. Jemi të vedishëm se fshatit tonë si projektet të paralizuara i kanë mbetur. Rregullimi i rrjetit të rrymës elektrike, ku gjatë periudhës së dimrit shpesh herë hasim në ndërprerje të rrymës. Projekti i ujësjellësit, i cili deri më tani nuk është shtruar asnjëherë nga ana e këshilltarëve të mëparshëm. Edhe pse në fshatin tonë, më vitin 2001, janë bërë disa shpime hulumtuese për ujin e pishëm. Por këto projekte kanë mbetë në sitartë të komunës. Vazhdimi i rrjetit të kanalizimit për ujrat e zeza nga pjesa e Hekurudhës në drejtim të Moravicës ende ka mbetë e papërfunduar. Prandaj, fitoria është e vetmja mundësi për këtë ndryshim që duam ta bëjmë realitet në çdo cep të bashkësisë lokale dhe në gjithë hapësirën e Preshevës. Me votën tuaj, duke rrethuar numrin 1 me 24 prill, është garancë shumë e rëndësishme për të realizuar këto projekte. Të gjithë bashkë do të arrim tek qëllimi, tek misioni. Nëse doni shpëtimin, ju bëj thirrje që me 24 prill të rrethoni numri 1 se ne jemi shpëtimi. Ju faleminderit. Mas me të vërtet është jashtëzakonisht inkurajuese, po shihet nuk u pa vetëm mbrëm në Rainc, por po vazhdojmë ne me një hap të vrullshëm. Prurjet e reja neve na sollën entuziasmin. Përshëndetje të posaçme kam për të gjithë ata që për 25 vite nga bashkësia juaj nuk na tradhtuat asnjëherë, na qëndruat besnik. Përshëndetje të përzemërt ta kam edhe për ish ushtarët e UÇK-s dhe UÇMK-s dhe më në krye me Dajëndu.
ne gjithmonë kemi ndar vlerat në prurjet e reja që kemi pas, ne si subjekt politik gjithmonë edhe më herët kemi çmuar vlerat e njerëzve, kontributin e tyre. Kemi çmuar votën, votuesi është i shenjtë, do me thënë ju jeni shenjtë, por edhe vota është e shenjtë. Andaj, ju lusë që me 24 prill t'i themi jo vlerjes votës, t'i themi jo manipulatorve të krijuar nga pushteti i Ragmi Mustafës, t'i themi jo monopolit, t'i themi jo korrupsionit, t'i themi jo tenderemanis, t'i themi jo manipulimeve të shumta që janë bërë nga një kjo keqeverisje që solli komunën e Preshevës në gjendje katastrofale. Dhe tani është momenti për të shpëtuar këtë gjendje dhe kush e shpëton, ne PVD. Dhe me ndihmën tuaj nga kjo bashkësi lokale nga Corrotica është me këtë entuziazëm, me këta njerëz që jeni grumbullu, kërkoj të njëjtë përkrahje t'ja japni kandidatëve tuaj që i keni në listë. Kam nderin që në emër të kandidatit për qytetar dhe në emër të veteranëve të luftës ta përshëndes këtë tubim madhështor dhe promovues të PVD-s. Për shpëtim, Corrotica e ka dëshmuar vetveten shumë moti. Do të nisna ndoshta, unë kam qenë shumë i ri, po flitet histori. Flitet histori që nga 81-shi për referendumin. Flitet histori që të paktën edhe ne shumica përjetum. Ishte organizimi, bartja armatimit dhe pjestar që të ka vetë Corrotica të UÇK-s në ushtrin qlimtar të Kosovës. Edhe në periudën më të fështirë, kur ishim në organizim, që sonë të kur erdhe ishte pak errësirë, më kujtu pak më falje, kërkoj falje, një histori po këthena, kur filloishim me të ndullë Gjeshtaqin që shfrytëzoi rastin të përshëndes. Pa i nëzeli avnijin e tjithë, se të latër ishim bashkë, kur vazhdonim një legalitet, edhe eshim kësaj rrugës në për të kavarezat e dilshim malë. Corrotica ka qenë për shpëtim, ka qenë për ndryshim, ka qenë për gjithmonë dhe do tjetë. Unë ju bëjt thirje nga kjo foltore këtu, që të bëjmë ndryshim e të shranjosim këtë pushtet antikomtar në krye me Ragmi Mustafën, që me 24 prill, që me 24 prill të votojmë numri 1. Faleminderit. Shpëtimi i komunës Preshevës, shpëtimi nga ky degradim apo nga kjo situatë katastrofale që në këto 11 vite e përjetuam. Thjesht përveç asfaltit dhe betonit, ju e dini se shumë pak dhe një trafo ndështë nëse u prish, po fare projekte tjera në këtë komunë nuk ju realizuam. Tash, apo shofni se ku kemi ardhë, në cilën pozit jemi, qëfar gjendje jemi. Mashtrimi ka qenë kryeqendër, dhe nëse tash, ne si parti marë malë, që jemi kriju, jemi formu, për të nëzërë luginën e Preshevës, nga jo krizë që ta ka imponu pushteti sërbë, para 26 vjetë, nëse tash nuk jemi taftë me luftu këtë diskriminim të njerëzve to, mashtruzve to, atëre thjesht neve këtu nuk na mbetët qëtër pos kapitulimi. Tash e kanë detyren historike me 24 prill, duke rrëthuen numrin 1, t'i votojnë të parët, t'i votojnë shpëtimtarët, t'a shpëtojnë pra komunën e Preshevës. Me parë. Korrupsioni, familiarizmi dhe keqpërdorimet po e dëmtojnë rënd komunën e Preshevës. Preshevës mbet pa gjykatë, pa banka, pa stacion të autobusave.
me objekte shkollore të dëmtuara. Me rrugë të shkatëruara. Me PVD rikthehet ardhmëria. Është momenti duhur që të veprojmë për një të ardhme më të ndritur të fëmijëve tanë, për një zgjidhje ekzistenciale për të mirën e gjithë Preshevës. Ne jemi shpresa, ne jemi zgjidhja, ndershmëria, ne jemi shpëtimi. Voto Partinë për Veprim Demokratik duke rrethuar numrin 1.